Dhe thu Benita është numër një për provokativ. Jo numër një, po e lindë. Po, Benit, s'është gjë e keqe do të thoj kush je Po jo, provokative. Unë ja kam shpjegu. Provokative s'do me thonë me tendencë seksuale. A kupton ndonjëherë unë ashtu? Nuk është gjë e keqe. A kupton ndonjëherë unë ashtu? Benit, No, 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 këtu e ki gabim. Ti Benita. veç që pe merr kështu ta nuk ka. është gjë e keqe. Lebre se Pse merrni me të keqe? Ajo nuk ka, po prapë se prapë nuk ka. Provokative është gjë e bukur No, se no, ta veshi pyetjen një ti duhet me gocë ba një ndryshe, fustan, Ludo, ta ku ke veshi thënë provokative, unë, ke pasur unë dukem provokative. Të njëjtin fustan ta vesh, unë e di se dukem Këtu në provokative. Kosovë është pak ndryshe. Këtu të natë, populli jonë provokative O, del Londrim bitch. Mekaj. Jo, jo. Provokative del. Në Kosovë është pak ndryshe, do që? Do Këtu që? të na po. Beson. Getting ready. Po nuk jam këtu fol. Katër klosi, unë u mbyta të Luta! Everybody's show. Jo. Arrogant është, më thonë pak. Sinqerisht. Nëse edhe ti më këtoni ato. Jo provokative. Jo, jo, jo. Tonin dje shumë ma shumë. Ajo që është Dje me tonin shumë ma Provokative shumë. se je e Që- mirë. Po as ti ma e mirë asaj, S'është ma e gjë e keqe. keq. A najtë bajo. Edhe ti bojo. A, çao. Ciao, ciao. Shkoj me Klodin. Cilin nisë Po, gjana. shkoj me A lëmë Klodin. me Klodin. Po për që fol, dalash, nuk kam çka të bëj. Allah, Dalash, e Ludo, kur ka të Aleancat ka dek. Bye bye. Nuk ka më lapi. Bye bye. A, ka dalë labi, ka ra Nuk loja. ka më bye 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 bye. Numër një është mrena në shtëpi Po, provokative. për provokime që i ban Ludo bye bye. Me pak ujë ftohtë se litës. Jo, në mënyrë keq, Bye po bye. ki qef Gjë i e muc. keqe. Naj gare. Je shumë Rega, mos ja gabim. Ludo Ti bye toni po e keni bye. lujt atë lojen. Bashk. Na e kena pas sfida ato, nuk e kena pas për me provoku. Pse më djeg diçka? Sfida e vllajt. Pa je. A të s'dut me djeg? Nuk jam E pse e kqyr qështu? Pse e kqyr kjo kur veshet mirë e kqyr tamam ndryshe pak? Vëlla e bukur, o. Oh. A me të këshyr tyja? A me të këshyr tyja? Si lutka e Cyrihit. Deshe me thënë lutka Gjakovës në njerë. Ku e ke po atë të më këshyrë më lutën? Qa më fol pa lidhje? Po, Po, je e non stop, bukur, po, pse stop. s'do me të këshyr? Jo guxova. Sa e bukur duhet me këshyr edhe Doxhën e këshyr edhe Elionën. A ju më ju këshyra? Se kuptoj pse pe përmend Gjakovës. Ja, ja, Cyrih thash. Cyrihit. Jo, çdo ditë pe përmend lutka Gjakovës. Ja, ja, kukla Cyrihit. A Pse? din ato, të ajo, të Bahnhofstrasse. Ku është ajo? Janë do kuklat të rruga kryesor ku blen. A keni në Romë jo një rrugë se ja shumë e shtrajt? Po, bë? Via del Corso. Atë Babuino. Via del që? Babino që? Kjo Babino. Jo, po janë dyqane atje, se çfarë po Burri thua ti? 45 vjet. Bude be. Zban me kajnë prime. Qa ka lidhje është i ndishëm. Ja me viktimizim. Qa ka lidhje? Aj, kajti për limin. Po qysh ka për limin? Po kaj, të që me bo tash? Jam i Po ndishëm. zotën qysh ka njeri për limin. Le, por zajtu shkur në Fridën, se njef mirë ka nej dy javë me ta kajti. A që ka lidhje ajo? Lotë e krokodillit. Po pse ti e shpirtin tem, a? Po qysh ka, çka bon ai për me kajti? hajde? Po, po, unë lidha shumë me të, mi ka spjegu do gjëra të bukura. Prej Të she jashtë, a takon jashtë. Kum po dhe Po ku me dita kur e takoj? Kanë. Po tash edhe kaj. Kujtove se del mirë në publik me kajt për një person burri me burr për burr, ti nuk je me ta. Po që ke marrë ti vaj kongë, vaj burrit është konga, edhe vaj kanë burri, edhe burri kanë, se vetëm çikët kajna? A ki kajti për në lojtar se ka dol jashtë? Ja. Ha? Ja. Nuk qajëm për asnjëri. A Benita ka pas kajt, po. Përveç familjarëve të mi. Ti ki pas kajt, ko pas dol lojtar jashtë. I po, u kanë mërzit. Sa kanë thjesht lojtar, Toni. Se qa u ka na i tonin. Zemra. Ja, ma kes ka pas dhjene për Toni. Klodi, Unë e për tonin zemra, zemra. A pa daj për ti për të pu. Jena qef ka dalë djali me deklaru mas 5 ditëve. Që ka fillu me fol. A mo Toni me të vërtet, Toni me të vërtet ka pas, Toni me të vërtet ka pas djenja për ta. A kjo Mas jo? 5 ditëve qift edhe i thej këtë s'munesh me pas shok. Mos rri me Klodin, s'munesh me fol me Klodin. Qini të i bërë këto ndjenja. Ai ka pas, jo ti. Ndjenja Munesh me kriju bre ndjenja për një javë, dy javë. Ja, e dini çka janë ndjenjat. Ju jeni të i bërë ndjenjat, vlla. Unë e kam për Ndjenja falas. Lëndrimin, o. Kam ndjenja për lëndrimin. Krejt që të ndjenja ka një shen në Pasha të zotin. të një komin jashtë të saj. Vaj mal, a ka mundësi në dhomë të rrëfimit lutem? Kërkon as nuk du me pas, po kërkon. Shumë sakt. Unë kam ndjen, unë kam ndjenja labin. Jena këtu mrena. Unë ndjenja këto e kam mësuar në Kosovë se kam ditë që fjalë se ekziston. Ndjenja. Kun e pas na pëlqy. Po sha zotë se kam ditë që fjalën. Sentimenti. Keqe, po thjesht. Unë kam ndjenja vipa chips. Pse e po? Zemra, zemra. Po unë du me fol. Më tha dhe Lundrim, fol me Grintën. A do më të kallëzu strategjinë në radhës?